Presidenti i shteteve të bashkuarat të Amerikës Joe Biden ka përmendur sfidat kryesore të diplomacisë amerikane në fjalimin e ti të parë në Departamentit Amerikan të shtetit që prej marjes të detyres. Biden theksoj rikëthimin të kaleansat dhe u theqen nga një pozicion forca e shteteve të bashkuara në arenën globale. A i tha se bota duhet të presë që shëbaja të jetë më angazhuar në arenën ndërkomtare në administratën e ti. Amerika, is back. Amerika u rikëthyve diplomacia është përsëri në qëndët të politikës sonë të jashtme. Ne nuk mund të arim vetëm këtë. Kundërvënën dhe ndaj parimit të autoritarizmit mund të zjedh vetëm e zbashpunimit të kombeve. Ne duhet të fillëm me diplomacinë e rënjosur në vlerat më të dashura demokratikët të Amerikës. Të mbërëm lirin, të mbështesim të ndretet universale, të respektojmë shtetën së drejtës dhe shdo person të trajtojt me dignitet. Presidenti foli konkretisht për qështjet që kresojnë programin e ti të politikës e jashtme, grushti i shtetit në Myanmar, bisedimet me Rusin dhe mardhenet me Kinën. Ushtria e Mianmarit duhet të heqë dorë nga pushteti që ka marrë me forcë, tha Biden. Ditët kur shtetet e bashkuara që ndronin pasive për badve primeve agresive të Rusisë përfshirë ndërryrje në zgjetje tona, sulmet kibernetike dhe elmimin e qytetarve të saj kanë marrë fund. është preur Biden. A i tha gjithashtu se shtetet e bashkuara të Amerikës do të bëjnë bal abuzimeve ekonomike të Kinës, duke ripërtëri rolin tonë në institucionën ndërkomtare dhe duke risjell besueshmërinë dhe autoritetin ton moral, një pjesë e mirë të cilave kishte humbur. Biden tha më tej se ka kërkuar nga Pentagoni në bashkëpunim me Departamentin e Shtetit një rivlerësim të vendosjes së trupave amerikane jashtë vendit dhe se ndërsa bëhet kjo analizë A i du të ndalë të, të reqen e trupave Amerikanë nga Gjermania. Presidenti Amerikanë në shprej gjithashtu se do të jep të fund bështetjes për ofensivu në shtarake të Arabi Saudite në Jemen, dhe se do të abëntën bështetjen për të drejtate e komunitetit e lëgë një gurë themelit të diplomacisë. Presidenti njoftojse, se në shkruan të një urder ekzekutiv për rritjen e kufirit të numrit të refugjatve të lejuar në shtetet e bashkuarat të Amerikës, më shumë se 8 fishin e nivelit ku e kishte ullur administrata e ishë presidenti Trump.